Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek procesi gjyqësor që ka nisur ndaj ish krerëve të UÇK-s. Me mua në studio pedagogu Klejdi Këlliçi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Profesor, është një situatë sa e nxehtë aq edhe delikate. Çështja e aktakuzave që rëndojnë ndaj krerëve të shtabit përgjithshëm drejtimit të UÇK-s, nisur kështu edhe nga ish presidenti tashmë Thaçi, ditën e sotme ka patur Recep Selimi, i cili ka patur seancën përpara gjykatës speciale. Do doja të bënim një përmbledhje të gjithë këtij historiku dhe më pas ndalemi specifika bashkë. Kosova ka një status shumë specifik, të cilin edhe pse ka marrë pavarësinë, nuk ka arritur dot le të perfeksionojë. Qoftë falë për, le të themi, për pozitën që ka edhe për efekt faktorë ndërkombëtar, por edhe për efekt një lloj paaftësie të brendshme që ka pas klasa politike kosovare për ta bërë, le të themi, për ta konsoliduar shtetin. Sepse në rast se do kishte pas një konsolidim të shtetit në Kosovë, atëherë gjykata speciale nuk do të kishte ndodhur. E gjendur para një presioni i cili nuk dihet a është ndërkombëtar ose është presioni i cili niset nga premisa të tjera. Pra, niset nga një lloj, le të themi, ndoshta edhe nga një lloj shantazhi ndaj klasës politike kosovare për të arritur këtu ku jemi. Kjo do të thotë që dobësia e shtetit në Kosovë ka qenë dramatike dhe nuk është arritur kur të perfeksionohet. Gjykata speciale është, le të themi, produkt i kësaj. Është një gjykatë e cila minon shtetësinë e Kosovës, pra edhe vetë statusin e Kosovës e minon, sepse është një gjykatë që është gjendet brenda kushtetutës së Kosovës, por ndërkohë që personat që do të gjykohen jashtë Kosovës, është specifike për një grup të caktuar njerëzish, nuk ka, është absurditeti më i madh që në një konflikt të themi gjykohet njëra palë për më tepër pala nga e cila ka pasur më shumë viktima, pala e cila ka vuajtur një genocid, të themi thuajse shekullor, që nga momenti në cilin Jugosllavisht serbokroacia është vendosur në Kosovë, nga viti 1912, ky lloj genocidi me uljet e ngritjet e veta ka qenë prezente dhe permanent për të kulmuar më pas në fundin e viteve 90. Pra nëse ka pasur një trup i cili ka rezistuar idesë serboslavizmit ose idesë vllazërisë slave në Ballkan, qoftë me mbretërinë, qoftë në periudhën e titizmit, këto kanë qenë shqiptarë. Dhe shqiptarët njëkohësisht kanë qenë edhe grupi i cili është luftuar më së tepërmi për të humbur identitetin e vet, aspektet të kulturës e tjerë. Dhe kjo ka kulmuar më pas në atë rezistencën e luftës e UÇK-s, e cila çoi pastaj në shkatrimin total të Jugosllavisë. Dakor, atëherë një moment po shkëpus nga analiza juaj. Do thotë që është dështimi i qeverisë i pushtetarëve të Kosovës për sa kohë ky ligj, gjykata, ndërtimi i gjykatës speciale i vendosur edhe në kushtetutë të Kosovës, është bërë vetëm në mënyrë të njëanshme? Natyrisht që kjo është një pjesë, një faktor tjetër i rëndësishëm. Kosova ka të status që ka, por kjo nuk do të thotë që nuk do të kishte rezistencë brenda klasës politike kosovare, sigurisht se e ka theksuar dhe lëvizja vetëvendosje, e cila nuk e ka pranuar këtë. Nuk do të kishte rezistencë për të mos ta pranuar, sepse pika në cilën do mbërrinim do ishte kjo. Do ja ku jemi sot dhe juve po të lexoni aktakuzat që janë ngritur ndaj personave që janë thirrur sot, që janë sot përpara gjykatës, janë akuza të tmerrshme. Janë akuza për band, grup eversiv të armatosur. Tashti mund të më thoni juve si grup të strukturuar kriminal. Si grup i strukturuar kriminal. Pra, ta reduktosh luftën në Kosovë, luftën në UÇK-s, në kuadrin e një lufte të një bande të armatosur, do të zhbësh një traditë tashmë po themi rreth mbi një shekullore të gjithë atyre popujve që kanë kërkuar pavarësinë. Do të thotë, ti thuash algjerianëve që kanë luftuar kundër kolonializmit francez, që janë një band e armatosur. Ti thuash vietnamezëve që kanë luftuar kundër kolonializmit francez, edhe të gjithë atyre lëvizje antikoloniale, të cilat kanë kulmuar në vitet 60. Bota që kemi sot është bota produkti viteve 60 i periudhës të dekolonizimit, e cila çliroi, pra bëri të pamundur që gjithë ato vende që ishin koloni të shpalleshin vendet do të thotë pavarura. Do të thotë që ti mohosh Timorit Lindor, që sot është një shtet, ti mohosh luftën që ka zhvilluar kundër portugezëve dhe indonezianëve nga viti 76 deri në vitin 2000 sa ka marruar dhe sa është bërë shtet sot Timori. Pra, kjo është e tmerrshme, sepse edhe do vinim pikërisht kjo, gjë që vetëvendosja e ka kundërshtuar me ngulje.
Por, krahas kësaj, pjesë e akuzave është edhe humbja e personave, pra missing persons, dhe me sa duket kjo konfuzon. Duhet kemi parasysh që ishin vite, po ashtë brishta edhe për Shqipërinë, duke mos patur një regjister të mirëfillt të sakt të qytetarëve që ishin, dhe si rjedhoj, krijon kjo një vakum dhe përdoret kundër? Kjo është absurdi më i madh sot. Nuk është kjo pjesë, është pjesa që sot ka mbi 1000 ca persona që janë të humbur dhe që mendohet që një pjesë e mirë e këtyre njerëzve janë marrë gjatë tërheqjes trupave serbe, janë ekzekutuar në Serbi dhe janë në përvarreza masive brenda territorit të Serbisë. Pra nuk i jepet prioritet këtij procesi, po jepet prioritet një procesi i cili edhe pse prodhohen akuza, nuk ka sot që flasim, nuk ekzistojnë as emra, as fakte të cilat të mund t'i provojnë këto akuza. Nuk mund të reduktohet lufta çlirimtare në Kosovë tek, le të themi, reduktimi i këtyre personave që janë kupole e ushtrisë çlirimtare në kriminal të zakonshëm, aq më tepër që pas kanë pasur sipas këtij akuzës edhe qëllim për ta kontrolluar, që është absurd shumë i madh për ta kontrolluar. Pse nuk është kërkuar reciprocitet edhe për Serbinë? Pra, të ndërtohet një gjykat për krimet e luftës, si kundër u miratua në Kushtetut Kosovës krijimi i gjykatës speciale, por që ka jurisdiksion ndërkombëtar, sepse kjo më pas ka një tjetër absurd, jurisdiksioni dhe legitimiteti që lidhet me Kushtetutën e vendit. Ekziston Tribunali i Hagës për krimet në Jugosllavi, i cili ka mbuluar një pjesë, por dhe tribunali ka dënuar, le themi, eksponentët më prominent të ish luftës në Jugosllavi, pra nga Milošević, Karađić e tjerë, kush ka arritur të kapet. Ndërkohë që për Kosovën është menduar dhe kjo pjesë, edhe ekstra. Natyrisht këtu ideja ka qenë kjo që tribunali do të mundet të gjykoj liderat, le të themi, dhe një pjesë të mirë të krimeve të luftës do të gjykohen vetë nga drejtësitë respektive. Gjë që në Serbi nuk është bërë. Nuk është bërë në Serbi. është akuzu Kosova se ka dështuar në këtë aspekt, dhe me që Kosova ka dështuar në këtë aspekt, le t'ja ngjisim. Unë kam një, le themi, është dhe pak ideja sot dhe logjika e marrëdhënieve ndërkombëtare sot, pra që të krijojnë institucione ndërkombëtare dhe që t'i heqin pak shteteve pjesë të sovranitetit. Duket se kjo dhe ky nuk mund të them që është eksperiment, po ky është një institucion i cili është implementuar në rastin e Kosovës. Dhe është dramatik sepse i heq një shteti i cili sapo është krijuar një pjesë të mirë të sovranitetit. Duheshin që këto krime supozuara lufte në njerëz të gjykoheshin në Kosovë. Ose gjithashtu po duhet kishte edhe ato që thoni ju, reciprocitetin nga ana e Serbisë për dënoheshin krimet e luftës. Nuk mundet që në një popullsi që ka pësuar një dobim masiv, rreth 1 milion e ca persona që kanë ardhur në Shqipëri, në Maqedoni, në Maltzi, por kryesisht në Shqipëri e në Maqedoni, që ka 10.000 njerëz të vdekur, 1.000 ca të humbur, pasuri të shkatruar, një shtet i plotshkitur, që të gjykohet sot vihet në akt akuzë, gjykohet sot edhe nuk ka arsye pse. Megjithatë, e gjithë ky proces i cili duket se ka një fillim tani më, po asnjëri nga ne nuk parashikon dot kur do të jetë fundi i gjithë procesit të gjykatës speciale, pra mund të zgjasë edhe me vite. Si rjedhoj në këtë proces është i përfshirë edhe ish presidenti Thaçi, nga ana tjetër në Kosovë krijohet një vakum institucional, i cili ka një zgjidhje të përkohshme duke marrë mandatin e presidentit kryetarja e kuvendit. Çfarë do duhet të bëhet? A duhet të arrihet një gjuhë e përbashkët konsensusi mes të gjitha partive, pavarësisht ndoshta përplasjeve që kanë, ideologjike që kanë me njëra tjetrën, për të zgjedhur një figurë që i përfaqëson të gjithë në këtë situatë? Problemi i brendshëm i Kosovës është që është një vakum mbi vakumin. Pa nuk është se kemi vakum që krijohet tani, po është një vakum mbi vakumin. Është një vakum artificial që krijuar me rrëzimin e qeverisë Kurti dhe me një lloj, le të themi, koalicioni i arnuar. Sot ky koalicion nuk ka as 40 vota, nuk bën dot, nuk kalon dot ligje të rëndësishme në parlament, ekziston vetëm me idenë që nuk i dihet se çfarë do të mund ndodhi në zgjedhje. Dhe e vetmja mënyrë sot se si ky koalicion do të mund të funksionojë
nuk është gjetja e gjuhës për bashkët, po është një farë mënyre, është një situatë në cilën PDK-ja nisur nga disa pozita të dobta, të mund ti atashohet këtij koalicioni, prap jo në logjikën e arritjes së një lloj konsensusi, po në logjikën e shpërndarjes së, le të themi, ofiqeve që vijnë nga e të mirave që vijnë nga pushteti, ofiqet. Sot mendohet për pozicione, pra kush do ta marrë Presidenti i Republikës, kush do marrë ministrit ndryshme, më tepër se sa për atë çka po ndodh në Kosovë. E mira e të mirave do të ishte që Kosova të kalonte, sepse situata është dramatike, të kalonte në zgjedhje, edhe këto zgjedhje ka drejt lëvizja vetëvendosja ta të kërkojë absolutisht që ka të drejtë, sepse shihni çfarë ka ndodhur. Ka ndodhur absolutisht ajo, po e para ka ndodhur një rrëzim i turpshëm i qeverisë Kurti, me gjitha prapaskenat që ne i dim sot, ka një koalicion disfunksional, totalisht jo legjitim dhe disfunksional që nuk funksionon dhe këtë tregon problemet e pandemisë sot në Kosovë. Ka një situatë kur kryetari i shtetit gjendet i arrestuar sot, është ndaluar dhe një kryetar partie po ashtu, pra njerëz, figura të rëndësishme të Kosovës që nuk janë sot më në skenën, e kanë pamundur të funksionojnë në skenën politike. Në këto kushtet këtij vakumit, të bësh dhe një anë tjetër me PDK-n, do të ishte po prap aq dramatike, po nuk do të ishte ky qëllimi pra te kalimi i krizës, më tepër se sa le të themi një lëvizje e cila do të vijonte me rrëzimin e qeverisë së Kurti, pra një koalicion dramatik që u krijua, dhe të krijohet edhe një koalicion tjetër po kaq dramatik, disfunksional totalisht, dhe vetmja mënyrë për të dalë nga kriza është me kalu në zgjedhje, dhe aty forcat politike le ta provojnë, le të bëhen po prap këto që duan koalicion qeveritar, le ta provojnë sa mundësi kanë, edhe le ta formojnë një qeveri që do të ishte shumë herë më legjitime, do të kishte Kosova edhe forcën e duhur në arenën ndërkombëtare për të kundërshtuar aq sa mundet gjithë këto që po ndodhin. Po unë këtu kam përshtypjen që nuk është vetëm Kosova problemi, po është edhe Shqipëria problemi, sepse ne nuk po flasim tashti për Shqipërinë. Është një problem shumë i madh, sepse në momentin që neve diskutojmë këtë krizë që po ndodh në Kosovë, na rishfaqet mini Schengeni. E mini Schengeni është dramë vetvete, sepse nga njëri krah, edhe shihni çfarë paralizmi ka. Ka një lloj paradoksi në fakt, sepse dhe një javë më herët, para disa ditësh, zyrtarisht u ftua dhe Kosova të ishte pjesë e mini Schengenit dhe qeveria e drejtuar nga Hoti pranoi të jetë pjesë e mini Schengenit. Pra ka një lloj paradoksi në gjithë këtë, qoftë edhe rëndësinë që ka vetë Shqipëria në raport me mbrojtjen e kauzës dhe krizës që po krijohet në Kosovë. Mbrojtja e Shqipërisë është e çuditshme, sepse mbrojtja e Shqipërisë vjen me mosnjohjen nga ana e Serbisë të krimeve të luftës në Kosovë. Pra, dhe është sikur Shqipëria të bëhet, le të themi, palë edhe të ndërmjetësoj mes dy subjekteve që nuk flasin, ku njëri ka drejt dhe tjetri nuk ka drejt. Nuk mund të ketë një funksion ky mini Schengen, nëse gjitha palët nuk janë barabarta. Serbia nuk do t'i njohë krimet që janë bërë në Kosovë, nuk do të ta njohë kurrë shtetësinë e Kosovës, vetëm në rastin e në një koncesioni do të ishte dramatik. Koncesioni mund të ishte territorial ose koncesione të tjera. Edhe sa ka për të dhënë më Serbisë? Pra, nëse bëhet fjalë për koncesione, është diskutuar pafund që për të arritur konsensusin në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë të kishte shkëmbim territoresh, polemika të jashtëzakonshme, debate, përplasje, deri dhe rrëzim qeverie, riformatim i saj, e një sër çështjesh të tjera. U arrit më në fund në 4 shtator një takim që do të kryhej në shtëpinë e bardhë me pretendimin se tashmë zyrtarisht do të kemi mundësi të njohim Kosovën dhe të arrihet dialogu me Serbisë dhe Kosovës. Aty duket se sërish ishte një tjetër koncesion që ju dha Serbisë, liçeni u Imanit, që do të ndahen resurset, etj. U hoq reciprociteti, u hoq sërish taksa ndaj mallrave serbe. Pra duket sikur ne më shumë, ose më saktë Kosova i ka dhënë më shumë Serbisë. Çfarë ajo ka dashur i ka dhënë? Është situatë, pra këtu qëndron dramaticiteti i gjithë situatës në Kosovë. Klasa politike në Kosovë, me idenë e ruajtjes pafund të atij pushtetit vogël lokal, le ta themi, i cili nuk merr parasysh shumë çka, nuk merr parasysh as historinë, as përpjekjet e popullit të Kosovës, as situatën dramatike në cilën ndodhet Kosova, e bën edhe i lejon vetes që të fitojë
le themi pozicione ndaj faktorit ndërkombëtar, pikërisht duke bërë nuk janë koncesione që i bëhen Serbisë. Këto janë koncesione që klasa politike në Kosovë. Ajo pak i lejon Serbisë për të pas një aleat të madh në atë që quhet faktori ndërkombëtar. Marrëveshjet, sepse nuk është marrëveshje, vazhdon marrëveshjet, ato çka u arrit në Washington Ja, që nuk aleati janë. I cili po e dëmton, po e dëmton çdo moment, çdo ditë, pra se është Që problemi që ndron është kaq cinike e gjithë situata, por prandaj po them unë që e gjithë situata duhet që ta pozicionon të klasën politike në Kosovë në një front unik, bashkë me Shqipërinë. Po. Këtu nuk duhet harruar Shqipëria që ka qenë një faktor jo më pak dramatik në të gjithë këtë mesele, ndofta edhe për shkak të një lehtësie, ndofta edhe për shkak të asaj që edhe këtu mendohet se si të kemi të bëjmë të mundur që t'i ofrojmë flasim, po ta lidhim këtu dhe me çështjen e detit me Greqinë për hir të një integrimi të supozuar evropian, se si pra të japim mundësi faktorit ndërkombëtar, kushto qoftë ky shtet, organizata të tjerë, i cili të zgjidhi problemet e veta, duke kriju kësaj klase politike një farë legitimiteti të jashtëm. Po gjithmonë çdo lloj marrëveshje që bëhet në Shqipëri shitet si një marrëveshje e cila bën faktorin ndërkombëtar dhe e legjitimon klasën politike, qoftë edhe për të ruajtur atë pushtet që ka mbi territorin edhe mbi popullsinë. Kështu që është e dyfisht, po ta lidhim me çështjen e Kosovës, po prap rastin e Shqipërisë. Pak përpara ju dhat lajmin për cilin është kërkuar që kishte një sugjerim nga një analist i cili për pra, që duke qenë se ne jemi në kushtet se ende kryesojmë OSBE-n, a mund të ta përdorim këtë në favor të një mbrojtjeje të drejtë ndaj Kosovës? Problemi nuk qëndron këtu, problemi qëndron në një pikë tjetër. A e ka njoftë Shqipëria, a e ka dënu dhe ka njoftë genocidin që kanë bërë serbët ndaj shqiptarëve? Nuk ka në një dokument, e sot e kësaj dite që dënon genocidin, dokument të zyrtar, një rezolut, sikur se ka mirotu Kosova, një rezolut e cila njeh dhe dënon genocidin që ka ushtruar Serbia ndaj shqiptarëve. A do ta bënte këtë? Lëvizja vetëvendosje në Tiranë do t'i dërgoj një letër. Është ngritur një komision i posaçëm hetimi. Komisioni merret me unikun, nuk merret me çështje, nuk do të merret me këto çështje, nuk do të hetojë. Unë po flas për një dokument zyrtar, i cili do ta vinte zyrtarisht sot Republikën e Serbisë përballë një fakti ku Shqipëria e dënon genocidin ndaj shqiptarëve që u ushtruar gjatë luftës në Kosovë. E njeh dhe dënon. Sot e kësaj dite ne nuk e kemi një dokument të tillë. Dhe do të ishte, le të themi, një hap të i rëndësishëm, i cili do të bashkërëndonte në këtë pikë edhe klasën politike në Kosovë dhe ato në Shqipëri të paktën në një, le të themi, qëndrim që ato duhet kenë përballë kësaj situate. Pra, ajo ideja pastaj i kalimit ose mund të jetë diçka laterale, na përket neve në radh parë. Jo, le të themi, jo institucioneve ndërkombëtare. Pra është Shqipëria, Kosova, cilat duhet të bashkërendojnë të gjithë politikën e tyre të jashtme, sidomos për sa i përket çështjeve që janë vitale, qoftë për Shqipërinë, qoftë edhe për Kosovën. Kjo është patjetër, padyshim, gjëja më e mirë që duhet bëhet. Po edhe një ndërhyrje tjetër. Më flasim për mini Schengenin sot, po para pak kohësh u bë samiti i dy qeverive. Një nga deduksionet dramatike të këtij samiti ishte që një pjesë shumë e madhe e marrëveshjeve nuk janë zbatuar. Që para se të bëjmë mini Schengenin, le të zbatojmë marrëveshjet që janë mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe pastaj le të kalojmë ke mini Schengenin. Gjithsesi, kjo është një çështje e cila ndoshta do të kërkojë një tjetër hapësirë për të parë problemet dhe si është raporti mes Shqipërisë dhe Kosovës. Faleminderit shumë profesor që ishit me mua.